Fëmijët e fshatit Novosel ende nuk kanë nisur të shkojnë në shkollë. Ka 2 vjet që po presin përfundimin e punimeve për ndërtimin e shkollës e cila ishte djegur. Durimi i prindve mbaroi, andaj ato sot në shenjë revolte dolën për të protestuar. Ata nuk do të lejojnë që fëmijët e tyre mësimin ta zhvillojnë në çajtori dhe kafene, ashtu siç i kanë zhvilluar 2 vitet e fundit. Drejtori i shkollës nuk e din se pse u neglizhua në moment të fundit punimet për ndërtimin e shkollës. Asin e bënë atë planin, asin e bënë atë planin ministria me drejtorin me komunën që bashkë në atë kohën kur do të filloj mësimi të jetë gati shkolla? Po, e kemi bënë. Po, pse nuk ka ardhur të çaj planin? Ka qenë puna për 60 ditë, vitin e kaluar do fillojnë punimet. Thashunëm, pastaj u hap tenderi, e morë një firmë e anulloj. Pra po hap të nderi që të me morë kjo firmë. Për qëfar arsi jo anullu të nderi? Ato e din. Kryetari i këshillit të prindve në Novosel, po se ministri u kishte premtuar se godina e re do të bëhet shumë shpejt. Tash e 2 vjet, shkolla ende nuk ka kri, fëmit 2 vjet kanë mësu në për këto lokale, si që shifni, që ka s'ka has kushte minimale për marvajtje në mëcimit, ma e keqja si vjet për sëri duan edhe 1 vjet, të mëcojnë në këto kushte, në këto lokale, duke mos i marë fëmijët tanë hiqë ndorë, organet kompetente. Punëtorët që punonin për ndërtimin e shkollës nuk lejuan që të gjirojnë brenda. Ato i kishin mbyllur derën e shkollës. Ministri i Arsimit Arbër Ademi tha se shumë shpejt do të përfundojnë punimet. Jam njoftuar edhe nga operatori, nga kontraktuesi, se ka ngecje, ka vonesa, mirë me gjitha të më është dhenë garantë se ato do të përfundojnë sa më shpejt që tjetë e mundur, në përputhje me projektin, në përputhje me obligimet të cilat janë marrë në basë kontratës për realizimin, respektivisht për ndërtimin e shkollës së re në fshatin në Novosel të komunës Bugovinës. Prindri thonë se edhe pse është rinovuar e gjithë shkolla, përsëri do të ketë mungesa të klasave dhe mungesë të zyres arsimtarve. Drejtori thotë se alternativ ka një lokal që është në pronën e shkollës 11 tetori, por prindri thonë se derisa të rregullohet objekti, fëmijët nuk do t'i dërgojnë në shkollë.